Maturantët dursak, ashtu si maturantët në të gjithë vendin, sot i japin fund ankthit të provimeve. Ata janë ulur në bankat e shkollave për të zhvilluar provimet me zgjedhje. Provimi i fundit ky pas tre të parave të cilat ishin të detyrueshme. Testi për provimin me zgjedhje përmban 20 pyetje, nga të cilat 10 pyetje do të jenë me përgjigje alternativë, që vlerësohen me 1 pikë secila, dhe 10 pyetje me zhvillim të cilat vlerësohen me 30 pikë. Maturanti ka të drejtë të zgjidhë 2 lëndë nga lista e lëndëve me zgjedhje, pavarësisht nëse i ka zhvilluar apo jo ato. Por shuma e kreditive të këtyre lëndëve nuk duhet të jetë më e vogël se 8. Por pas zhvillimit të këtij testi, secili nga këta maturant do të ndjekë një rrugë të re, rrugë e cila do t'i drejtojë ata drejt së ardhmes. Secili prej tyre ka dëshira dhe ëndra nga më të ndryshmet në lidhje me profesionin apo degën që do të ndjekin arsimin e lartë. Dikush do studioj brenda vendit, dikush jashtë, por pavarësisht se rrugët e tyre do të ndahen në kryqëzime të ndryshme, ajo që do të kujtojnë gjithmonë janë vitet e shkollës së mesme, të cilat për këdo kanë kujtime dhe momente shumë të bukura.